Okej, okay, jemi rikthyer në studio, zot. Jam shumë e lumtur që sot e kemi pasur një ditë zotërinjsh. Vazdojmë, po të jemi me një zotëri, i cili, dhe themi që vinë në studio gjeni, si puna e Rejanit, dhe kemi një lloj tronditje e kështu nga ana e trurit, se themi vetëm 15 vjeç, dhe ka arritur që të jetë vegjël, aq sukseshëm. Po. Të thrasë me mëngjes Rejan Lot. Jo. Mirëmëngjes, mirëserdhe. Mirëmëngjes. Si jeti? Shumë mirë. Si zgjohet një gjeni për shkakun? Qohemi lajm dhëmbët. A bëni një të jetë, a? Rutinën, më tregë rutinën. Po. Po s'ke nuk zgjohesh me një ide, për shkakun sot do bëj këtë gjë, do hap një website, do krijoj diçka, për shkakun. Pas larjes. Jo, atë pas larjes. Gjatë ditës. Gjatë ditës. Kur e ke kohën më produktive të ditës? Se zakonisht shtiu nga ora 2 natës, pas drekës. A mendova se mos ishte pas mesnatë. Jo, jo. Shumë komplimente për krijimin e fundit që ti ke bërë, dhe në fakt ka qenë një ndër lajmet që ka qarkulluar dhe me të vërtet meriton një duar trukitje dhe merita totale për këtë aplikacion, le të themi, ose website. Na trego pak më shumë nga ideja, çfarë gjejmë, çfarë do të ketë dhe nëse është i aksesueshëm nga të gjithë apo jo. Po, tani ideja si fillim erdhi nga fakti që ne unë mora pjesë në një konkurs gjuhë dhe ne duhet të krijoni një projekt. Unë thashë të krijoj një website. Po. Edhe thash pse mos të krijoj një website që i vite në ndihmë fëmijëve në diaspor, se për ato është krijuar më shumë. Është në gjuhën shqipe, komplet website, jo? Që kjo është një risi. Mund ta bëj me nang, di që ta kenë më të lehtë që ta kuptojnë. Ta kuptojnë. Domethënë ato menu. Është opsioni anglisht tashmë apo ende? Tani e kemi bërë vetëm shqip, po do të fusim me opsionin anglisht. Edhe pastaj kemi futur edhe lojrat e quizet që ta bëjnë më aktues mësimin. Mund të fusim edhe mësime online. Nice. Po. Pëlqen dhe emri Shqip Folësi. Po. Shumë e bukur, shumë gjetje. Edhe si emër, po. Kuice loja kontakt. Zbuloni, mësoni, kuptoni. Platformë për mësimin e gjuhës shqipe në diasporën shqiptare. Ti gjithë punën këtu e ke bërë vetëm apo ke pasur ndihmesa? Unë gjithë gjë në kontent e kam bërë vetëm. Okej. Dhe normal që dhe më thënë të tjerë më kanë thënë kurajo, si mësuese, si shoqëria, më kanë thënë shumë kurajo, si familje. E pra, ndaj përmëndit si familje. E para, normal. Ajo, dihet. Dhe normal që mund të... Normal ka qenë një ndime madhe dhe ato. Idenë e ke pasur komplet të ndën, apo ke pas pa tjetër dikë që të kanë ndihmuar për të nxjerë më të mire në ideve që t'i kishe ndoshtë? Ideja ishte me shumë imja sepse website ishte ideja ime, dhe më fështë të kërën një website. Po pas taj duke diskutuar e këshu... Po pjesa e kontentit përsej përket kuiceve me fjalet shqipe e tjerë e tjerë, është diçka një kontent që ti e ke gjetur dhe e ke vendosur vetë? Po, e kemi gjetur dhe më thënë edhe me anë të teste, kështu kemi formuluar dhe pyetje. Kemi dhe pyetje dhe më thënë për pjesën gjysore, si dhe në kemi për pjesën alfabet, gjërat në basë dhe më thënë. Po, qëfar shkallë e vështirësi e mund ketë, për shumëllë, si kuic, si le themi, po të pymë neve, ne, gjejmë do t'ja tre përgjigje. Jo, e dyshoj shumë këtë qështjën se është si brezë, a që më te për ti, do me thënë është... Unë i kam arruar gjërat, pa diplomë jam që të themë. Shpake pa mundër. Sa këtë është dashur në total, le të themi, që nga ndërtimi idez, pas të ndërtimi faktik, edhe e kryuar në mënyrë të tjilë, si platformë? Website-i, si fëjmë, është ndërtuar mbrenda një pas dite. Qasë tua? Dhe më thënë gjithë website, po, sepse ishte koha shumë e shkurtër, e mërëtash është punoj shumë fort. Ua, që po thonë, që di sa mund t'jetë lodhur, sa kështu, ua, brënda një pas dite. Bravo të qofë. Ka qenë lojë, dhe më thënë, sa të gjithë dhe kontenti. Po, pa tjetër, pa tjetër. Por, dhe më thënë, kam shumë pasion e bëjt, dhe më thënë, gjithë qef, nuk e ndjej shumë lodhjen. Kur ka njësër kjo pasion jëtë për teknologjin, për programimi, website-in, nuk e ditë cila pjesë futën këto programim, apo jo? Po, po. Unë kam njësë këtë pasion që i vogël, që në moshën një vjetë vjeqare, atëhe ka qenë në koha kur jam futur në kurs për teknologi për e të parë. Kam bërë web development, robotics, graphic design, edhe më shumë... Zërë se i kuptuam. Po.
Faleminderit Romina. Po. Robotics, web development. Sa kanë ndryshuar sa 15 vjeçarët të sot more. Ai dëgjojmë. Duhet duhet bësh dhe një mjeshtër kanë përshtypjen në të ardhmen e inteligjencës artificiale. E pra se këtë duhet të. Se nuk do të bëja pyetjen ku çfarë të bësh kur të rritesh, se shqyr zotit është e qartë, por që le të themi të inteligjencë artificiale që na ka përfshirë të gjithëve, besoj ti tashmë je totalisht i lidhur edhe je në koherencë me zhvillimet e reja. Çfarë në një pas dite e krejtë rastësishme mund të krijojë Rejani tjetër? E ke menduar klonin tënd për shembull? Po punon? Kam qef edhe për këto pjesën e social media management për shembull, dhe më thënë pas dite mund të... Menaxhimin e rrjeteve sociale. Pasum kërë ndë një post super qef, jo se i hedh, po më shumë për praktik, edhe mund përdojnë një herë edhe këtë inteligencën artificiale për më thënë një ide, edhe ajo ka që një ndihmë, dhe më thënë, për pjesën e kontentit. Si ke pagesa ti, mund të... Po të bëjmë do një mua bëtë këshu, pra, e pra, se... Jo për gjepo na... Shiko, ti ndajmë pazaret që tani që sa e ka filluar, se pas e rrugës të shrejtojnë. E di që ta bëjmë në këtë gjë, sepse ta shmë ka filluar masivisht, ti e di shumë mirë, masivisht që të menaxhimi i rrjeteve sociale, i bizneseve, i individve, i personave publik, është puna më e zakonshme e ditët e sotme. Dhe kjo ka filluar të bëhet në njoftime në rrjetet sociale, kryesisht edhe në Instagram, kërkojnë persona dhe nuk ka moshë, është aty nuk vendoset nëse ka një profesion ose një profil që nuk kërkohet kurrë moshë. Kjo është dhe 15 vjeç edhe ta bësh. Po, kërkohet vetëm dikush që të di të jetë një menaxhues i mirë rrjeteve sociale dhe postimeve. Ty të kanë filluar këto kërkesat apo ndonjë indicie jote ja personale për të marrë? Më shumë mua më kanë bërë kërkesa për pjesën e website-it, por unë më shumë do merem njëherë me website-in që kam të ashti, me pjesën time, kur të mbarë i këtë, atër do shofë ofertët e tjera. Po, ne po, sa po të abëm një ofertë që kështë konsiderojë. Të këtiri pak të shqipfollësi, si funksionon? Është të aksesueshë me anë të internetit, me ndonjë aplikacion që mund të futesh, duhet pages, mund të futen të gjithë? Ta një fillimisht dhe vim si website. Êshtë website dhe... Duhet të logohesh gjë, apo? Po, duhet të logohem. Dhe pastaj, avash, avash, të mendojmë të bëjmë aplikacion, por njërë të bërëm website-in, ajo është më rëndësishmja. Mund futën gjithë, në manjë, moshat voglat, mëzaja, nuk ka problem, është shumë me letë për të aksesuar në të gjithë. Êshtë falas? Si fillim dhe bëjmë falas. Po, më përqenë kjo si fillim falas. Si fillim, normal, në biznes. Kalimin e kohës, sa më kërkesa që do kemi, një bekon, do është ta mund qëtë një gjë më shtes. Po për shumë, ne e shohim këtu, në momentin që klikojmë mësom më shumë, qëfar në del? Në del kontenti i website-it, pra që në shpjegon qëfar është egzaktisht kjo website, pra duke marrë këtë pamjen që ne kemi mbrapa. Kur klikojmë aty të mësom më shumë, qëfar del për shumë? Mësom më shumë, aty dhe më thënë mund dali, dhe më thënë si faqe kryesore tjetër, e që mund gjithë shkujtëse, lojra, shqiptimin, dhe vëthë një page të i për shqiptimin e fjallëve, mund tjetë për alfabetin si të shqipto shkronja, edhe pas të mësone e fjallët tjetër, fjallët e thjesha, dhe më thëmë. Po, bazike, që edhe ke mund t'i... Sa për fillim. Tani, do të pysim se qëfar do të bësh... Kur të rritesh? Kur të rritesh. Pas universitetit, do tjetë i qka teknologjike, se në njëherë presim në një përgjigje, kështë do vazhdoj një për letërsi. Pa tjetër teknologjike, sepse unë këto e gjej vetën më shumë, e kam pasion dhe bësë se mund të jetë shumë shumë para duke një gjithë për pasionin të tjetër. Dhe është edhe profesioni shekullit të shumë. Po, pa tjetër. E mendonë jetesën punën këtu në Shqipëri, apo hynë të këta të rinë që e kanë mëndjen? Më shumë mendoj të këj jashtë, përse më shumë. Po pëse e mërë janë, pëse... Pëse pra, pëse? Pëse e mërë djallë, aman. Këmë basë në ditë atitës asete që kemi në Shqipëri. Ti mund tjetosh në Shqipëri dhe të punosh remotely, pra të punosh... Nuk janë dëronë do të mëndjen, për dirësa prindrit nuk ja kanë dëruar do të dërvit është më. Morë vesh. Po jemi në kose, 15 vjeqë është... Por ne do të kontraktojmë, a i do iki jashtë, ne do i themi, a, ma, të lutëm, do t'japim lekë sa do që të këthe. E temi, mba në mënda tërë që në erdhe në emision, po, më duhet një website, Rejan. Shiko, Rejan, me të vërtet je djallë për të marrë shembë dhe për të komplimentuar. Bravo të qofë për gjitha gjëra që ke realizuar dhe shumë suksese dhe në shkollë dhe në rrugën tënde që do të ndjekësh. Ishte shumë kënaqësi të pasë suksese. Shumë kënaqësi dhe për mua. Faleminderit shumë.
kaq. Shpresoj që të keni një ditë shumë të bukur edhe ju gjithashtu. Ndihni dhe sugjerimin e Shef Krenari se ka atë recetën me tartar, po edhe me biskot. Pa. Biskotën atë biskotën. Jo tartar biskota. Tani e shoh Krenarin do ta pyes direkt atë biskotën. Po, okay, ikim, shemi nesër bashkë, ditë të bukur, pafshim. Mirpafshim. Ditë mbar, gjithë mirat.